Shkon në 56 numrit të arrestuarve në kuadrë të mega operacionit policor antidrog, të koduar rrjetin e Elbasan. Nga të dhënat paraprake bëhet me dije se një 34 vjeçari shpallur në kërkim, pasi akuzoi si pjesëtar i rrjetit kriminal për prodhimin, shitjen dhe trafikimin e llojeve të ndryshme të drogave, është lokalizuar dhe arrestuar në qytetin Studenti në Tiranë. Shtetasim iniciale e të ishe shpallu në kërkim pasi gjykata e shkallës së pare juridikcionit të përgjithshëm Elbasan, i ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg, për veprën penale prodhimi dhe shitja e narkotikve. Vënë në pranga këti shtetas si e qënë 56 numrin e shtetasve në pranga në kuadrë të mega operacionit antidrog rrjeti, të ndërmarë në muaj që shorë të këti viti. Gjatë operacionit janë sekuestruar sasi dhe dozat të drograve të ndryshme, armëzjarri, municion luftarak, armë të ftohta dhe shumë të mëdha parash në valuta të ndryshme. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Elbasan, për veprime të mëtejshme.